Si çdo vit, në prag të sezonit të verës, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka detajuar një plan për shtimin e kontrolleve të subjektit që tregojnë produktet ushqimore kryesisht në pika turistike. Kështu shprehet inspektori i AKU-s Shkodër Hamdi Mlloja, i cili tha se çdo ditë po bëhen kontrolle të rrëptësishme në cilësinë e produkteve ushqimore. Si çdo vit, atë si vit, domethënë për sezonin turistik është detajuar një plan edhe me porosi të drejtorisë së përgjithshme për kontrolin veror. Lidhet edhe me temperaturat edhe me sezonin turistik. Sipas planit do të kontrollohen subjektet turistike në pjesën Shkodër-Shiroksus, pjesa me rrazmës me pikat turistike të tjera edhe plazhi i Vilipojës. Gjatë kontrolit do kjetë parasysh dy shtylla kryesore. Do jetë kontroli si pas planit edhe identifikimi i subjekteve të reja që hapen në kuadër të sezonit turistik. Mlloja nuk la pa përmendur as neglizhencën që bashkia Shkodër po i bën kushteve që gjenden tregjet në këtë qytete. Këtën të këj institucioni jonë, bashkia nuk ka reagu, nuk ka sjell në reagim ose në kërkes bashkëpunimit. Nuk ka plan matë për të realizu se sa kontroli ushqime në raport me rrugë, me investimet e ndryshme, me gjitha, ma përparsor se shneti njeriut nuk ka, sepse gjitha këto investime bëhen në funksion të njeriut edhe të shnetit ti. Në qo se ti nuk mërën shnetin edhe nuk je, dhe më thonë, ajsh i përgjeshën për shnetin njeriut, nuk mund t'jesh. Ose edhe burimet njerëzore rinë e paksojnë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në qytetin e Shkodrës ka rreth 170 subjekte të cilat kontrollohen rregullisht për garantimin e cilësisë të konsumatorët.